të dartë dhe bizneset gjatë vitit 2023 kanë pagu 33% më shumë tatim në provës e sa në vitin para prak pa asni nevojë. Të dartë dhe bizneset gjatë vitit 2023 kanë pagu 33% më shumë tatim në provës e sa në vitin para prak pa asni nevojë. Gjatë vitit të kaluar, në fakt komplet gjatë këti mandati, blerjet për rezerva shtetërore kanë qenë 21 milion euro. Dhe këta janë krenu me këto blerje për rezerva shtetënore. Në bugjetin e vitit 2023, në raportin për atë bugjetit, janë pagu 31 milion euro avans për siguri, për cilat nuk ka asnjë informat se çka kemi pagu edhe a kanë ardhë këto maldra. Për 3 vite janë nënshkru 781 kontrata një burimore, prej nivelit qëndror në shumë prej 209 milion euro. 781 kontrata në shumë prej 209 milion euro dhe mandej, dhe më thonë, kjo ka vazhdu edhe në vitin 2024, i kemi pa prej institutit IMPO, që vetëm në 3 mujorin e parë janë dhënë edhe rrëth diko 100 kontrata në vlirë prej 30 milion euro, për është korrupsion, është keqë përdorim i dëtyrës zyrtare, sepse ftohen kompanit të cilat njifen, edhe gjithashtu është dëmtim i bugjetit e Kosovës. Për sektorin e shëndetësis, ajo që ka është tash e faktuar edhe nga kërkesa në qasjën e dokumentave publike, ose që quatë zyrtare, ne ke marë informacione që në tenderomania, si dëmos në vitin 2023, pas hartimit të lisës esenciale të Barnau, vlera e kontratave për barnat e cilat janë krijuar me insistimin e kësaj qeverie ose direkt të Ministrisë së Shëndetësisë në vlerën më shumë se 330% më shtrejt se sa ato të vitit para prak. Dhe favorët janë bërë për kompani të veçanta, ku vetëm njëra kompani përfituese ka rritur që të siguroj më shumë se 27 milion tender nga buxheti 60 milion që jepet për lisën esenciale të barnave.